Ke thënë fiks si ai shoku im i vogël, që marun fare. Hi, Mali. Hello. Qa bëre? Bë. O zot, risotto më të shëmtut se ajo që ishte aty. Kush? Jo, më pse mirë ishte. Duke shumë shëmtuar se provova, e nxorra, zot, na fal. Jo, më ishte me mu pëlqeu, më pëlqeu. E mirë ishte nice për zotin. Po mirë me kushtet që na E ndodhen. urrej atë, dhe më thënë, jo, thjesht nuk di ta gatuaj. Gjën e squllët. Ty s'pëlqen e qullët, ti e do kokër orizin. Po më pëlqen risottoja mua shumë. Po unë e bëj shumë të mirë, po ajo ishte shumë e squllët. Ajo. Unë edhe puren e patateve urrej ose trahanan, se është bukë e lagur. Kupton? Një gjë bukë e lagur, e kam shumë në veri, nuk e di. E dua kështu, krokante. Edhe ato brusketat, e di pse si hongra ti? Se ishin tharë. Se ishin Jo, unë si isha, po, lagme. unë si isha, ke ju, po. Me domate, ishte, domethënë, nga ato brusketat ishin bërë kështu si të lagura. Ja, shuna ishin po dhe ne, po nuk vinë direkt ato gatuajnë që ke lokali, vinë me. Po. Bë. Ai pjesa ma shpif. Nëse. Që po thoje ti. Aty e ka, hëmo. Hëmo, i fola unë. I fola kur po merrem me ty me Florin. A fola gjë unë? Jo, aty. Unë as reagova fare, po pija atë kafen, vetëm që isha kur ja bëri Eriku kështu që po bënte shaka. Qa tha? Te cepi me Lornën. Po i kanë, ore ti se kupton që ati kanë ndjek gjithë llavet e mia që të gjitha 1000. Po pra po e ka tek ty dhe unë, sepse e mban mend që atë natë, e mban mend që ishin për jashta që më tha kur u bot shok ju dy që i thashun we're besties. Po le të bëj çfarë të dojmë. Po ike se s'kam nerva të merrem me atë që të lodh trutë e mia për gjërat që bënë. Ore, askush nuk ka nerva që të lodhësh. Shiko gjë keq, ne ka ra nga fiku, po prit. Kur ti vi momenti i dytë tani? Era faja prej fiku. Por rëndësishme është që ka shoqen stek lartë. Atë voglushën, stek të lartë, sheqeren. Ashtu e mendon veten ajo në Tok rregull është? sheqere. Ë? Në rregull është, ashtu e mendon veten. Shumë mirë. Ne tjerët e mendojmë anije kozmike. Mbledhi